Albi, të një pyet e kam dhe për ty, kush humbi dhe kush fitoi nga kjo marrëveshje? Apo ka vetëm një humbës që është Partia Demokratike me Zotin Basha, ndërsa Zoti Berisha me të tit fitoi, Zoti Rama fitoi qetësinë, dhe ndërsa Zoti Basha duket sikur është jashtëloje të paktën politikisht në sallën e kuvendit? Unë gjykoj se kanë fituar të gjithë, Arber, po kanë humbur shqiptarët. Do më thamë, ka fituar Zoti Rama, sepse nga komisionet eventuale hetimore që mund të kërkon të A opozita, ishte kishte fituari më i komisionet madh, pa djegse. dyshim. Pa tjetër, do më thamë, kishte komisionet djegse, si komisioni ish agentit FBI McGonigal, si komisioni i investitorëve strategjik, dhe me thënë ku mund duke që Edi Rama jep Shqipërinë elementëve kriminal dhe bashkëpunëtorëve ti, Edi Rama i shmangu të gjitha këto, dhe me thënë, dhe datë dy komisione hetimore, njëri është tashmë hetimin mbyllur në sfak, dhe me thënë, s'ka më interes publik, dhe tjetri, nuk e di, dhe me thënë, do hetoj në nivel oficerësh policie, nuk ka interes madh publik. Është i fituar rithemelimi që kështu një farsë i legalizohet si interlokutori kryeministit, sepse për rithemelimin do me thënë, kur Partia Demokratike bashkëpunon, le themi ullet një tryez me Edi Ramën, kemi të bëjmë me pazar, me shqitet të opozitarizmit. Kurse kur ullet rithemelimi me tryez me Edi Ramën dhe bën marveshe në kurrisë të shqiptarve, do me thënë, Ne kemi qëndrimet e qarta të Partisë Demokratike, për Shqipëria një zonë zgjedhore, lista hapura, numërim elektronik, vota diasporës, etj. Etj. Kemi dhe rithemelimin që gjithë të kohë bën debat dhe betejë për të marrë bashkëkryetarin e Komisionit të Reformës Zgjedhore, po pa na thënë se ç'do të bëjnë në këtë Komision të Reformës Zgjedhore. Qoftë unë do t'i referohem fjalës zotit Spau sot, domethënë, prioritetet janë ja dhe shnova koalicionet, qytderja, krimi e migrantët. Dhe me thëmë nga këto 4 pika, vetëm koalicionet mund të diskutohen Komisionin e Reformës Zgjedhore. Qytderja, krimi e migrantët janë problematika tjera, dhe me thëmë nuk hynë kënjë reform eventuale zgjedhore. Dhe atërë, unë jam interesuar, të ke fundit më intereson pak se kush deputet do të marrë këtë postë, në më thënë të bashkëkryetarët që do të ketë drejtën e vetës, mua më intereson të haven listat. Shqipëria të bëhet një zonë zgjedhore, që mos kemi për çuditëm të votës dhe fitoren të tavolinë të majorancës.